Një film dokumentar, një vërtet e re. Të hedhim drejt mbi të kaluarën tonë të shtrëmbruar. Të mësojmë të vërtetën tonë nga mësuesit tanë. Preshevë për herë të parë përmendet në burimet historike në vitin 1381. Ky vend banim daton që nga neoliti i hershëm para afër 10.000 vjetë. Cilët janë autoktonë dhe kush janë ardhacak në këtë teritor? Cila është e vërteta islamizmit të poplën tonë? Mbetjet arkeologjike në vendin tonë? Muzeu i braktisur? Mësojni të vërtetën e kalas hisar të Preshevës? Kush janë sekretet e gurit të shpuar? Varezat të braktisura në lokalitetet të braktisura? Kam arritur të numëroj 32 varezat të cilat janë prej nga Bagheri. Pjesë të atëhershëm ishin kun përmbirujt këto hesopat e hudutit. Nuk përzon populli popullit, por që të mbaqet të bojnë. Të hënën më 26 nëntor ora 19, në shtëpinë e kulturës Abdullah Krashnica në Preshev, bëhet promovimi i dokumentarit Trashëgimia kulturore dhe historike në komunën tonë.